Pse nuk erdhi shkëmbimi i banorëve me Grande Fratello ashtu siç ishte, po themi, lajmëruar nga moderatori Ledion Liço? Këtë si temë e kam trajtuar edhe unë, me thënë drejtën, ditën e djeshme. Pati një prezantim në natën e parë të spektaklit se një nga banorët do të shkojë në Grande Fratello, por kjo gjë nuk ndodhi. Ne e dim shumë bukur që Sara Hoxha, producente e Big Brotherit, para se ky Big Brother të starton, ka vizituar Grande Fratello në Itali, ka qenë pjesë e asaj studio, ka qenë pjesë e asaj shtëpie para se të startonte Big Brotheri, por mendoj që nuk ndoshta nuk ka qenë banori i duhur ose ndoshta nuk ka qenë një përzgjedhje e duhur që mund të bënte punë në Grande Fratello, që mund t'ia nxirrte figurën bukur Shqipërisë, pasi që Ledioni vetë tha që për mendimin tim do të kisha çuar Egla Cenon dhe ndoshta në të ardhmen, duke e ditur që Grande Fratello akoma vazhdon dhe tashmë formati ka përfunduar, mund të na surprizoj që mund ta çojë Eglën. Nuk e besoj që Top Channel mund të ketë prishur ndonjë marrëdhënie me Grande Fratellon, nuk e besoj këtë pjesën, por mendoj që nuk ishte asnjë nga lojtarët e duhur që mund ta përfaqësonte në mënyrën më të mirë Top Channelin edhe Big Brotherin, sepse mendoj që protagonisti i cili do të ishte pjesë i Grande Fratellos do të ishte njeriu që do të përfaqësonte shqiptarët, por edhe këtë format që tek shqiptarët arriti të ketë një shikueshmëri të frikshme. Në fund të Big Brotherit, pasi u mbyll çdo gjë, pam një video ku Sara Hoxha shkon tek Ledioni. Kjo video është bërë shumë virale. Keni një koment për këtë? Normalisht që kam. Në fakt më pëlqeu, unë prisja që Sara të shkojë te Gjesti, por jo, Sara shkoi te Ledioni dhe ashtu duhet bërë. Kjo është një lloj kulture, një lloj mesazhi i bukur që dy bashkëshort, dy kolegë pune, po tregojnë ndaj njëri tjetrit. Ledioni e bëri këtë përqafimin më herët me falenderimin që kishte ndaj Sarës, por Sara mendoj që ja arriti qëllimin, triumfin dhe për të shpërblyer ky qëllim, për të shpërblyer i gjithë ky mund dhe gjithë kjo lodhje, sepse Ledioni e tregoi vetë se 6 muaj po e bëj këtë punë, Sara me patjetër që do t'i jepte një përqim të ngrohtë edhe me shumë dashuri për ta falenderuar për të gjithë atë që Ledioni edhe bëri publikisht për Sarën. Ishte një moment shumë i bukur, ishte një moment shumë i ndjerë dhe unë e di shumë mirë që më besoj që Big Brother 5 do të jetë edhe më e fortë se sa ka qenë Big Brother 4, me këtë dashuri dhe me këtë marrëdhënie të punës dhe të njëri tjetrit që kanë këto të dy. Tiron, sigurisht që pas daljes dhe pas shpalljes së fituesit në skenën e studios së Big Brother u pa dhe skena ku Egli takoi prindrit e Gjestit. Çfarë mund të re te kjo skenë? Okej, tani duhet kuptojmë, Egli ka takuar prindërit e Gjestit më njëherë pas të gjithë emocioneve që ato kanë kaluar. Emocione kemi patur ne mbrëm nga ekrani që kemi shikuar, e jo më familjarët, ku në këtë rast nëna dhe babai i Gjestit, ku ato e dinë shumë bukur më mirë sekretin se çfarë kanë kaluar në jetën e tyre dhe përse i biri i tyre e bëri këtë sakrificë kaq të madhe që të nxjerr babain dhe nënën nga vështirësitë e jetës. Ndoshta është komentuar pak keq ky takimi, sepse po shoh realisht sa komente negative që po bëhen kundër drejt momentit që nëna e Gjestit nuk e ka përqafuar Eglin, por unë nuk e shoh të këtillë, unë mendoj që janë emocionet shumë të mëdha brenda në studio me djalin, duke e ditur që gjithë ai publik ishte i tëri për Gjestin. Prindërit realizojnë një ëndër shumë të madhe dhe normalisht që nuk ishte fokusi i tyre fiks Egli, sa ishte fokusi i tyre djali i tyre që e takonin pas 6 muajsh. Dhe mua më duk takimi shumë i sinqert, më duk shumë i ngrohtë. Kuptova që Egli ka shkuar t'i takon, nuk ishin ato të cilët kishin shkuar ta takojnë Eglin, sepse janë në një pozicion tek shkallët ku Ledioni përdorte për të hyrë në studion e Big Brotherit. Pash një lloj sinqeriteti nga ana e motrës së Gjestit, nga Blerina, nga zotëria Toni pash një përqafim si bijën e tij, si vajzën e tij, por atë ftohtësinë apo atë natyrën e saj të ftohtë e kishte pak më shumë vjera, në këtë rast zonja Sebahat. Unë mendoj që zonja Sebahat nga natyra është e këtillë edhe Normalisht, derisa Gjesti nuk i ka thënë akoma pon e madhe, familjarët ndjehen pak edhe të stepur për të bërë veprime që ndoshta do të binin shumë në sy. Por gjithsesi m'u duk shumë i sinqertë krahasuar me një vajzë që ato nuk e kanë dashur, që tashmë duket publikisht Xheneta Fetahu, e cila menjëherë pasi doli nga shtëpia e Big Brotherit tha që kam shkruajtur në Instagramin e Gjestit dhe nuk më kanë kthyer, ku ne e dimë shumë bukur se kush e ka menaxhuar Instagramin e Gjestit, që në këtë rast është motra e tij Blerina. Mendoj që për Eglin shprehën shumë dashuri, shprehën shumë lumturi, shumë mirënjohje dhe ishte një përqafim shumë i ndjerë, por është herët për të vlerësuar nëse e duan apo nuk e duan, për faktin sepse mbrëmë ishin të përfshira të gjitha emocionet e mundshme brenda në atë takim që ndodhi menjëherë pas dhënies së çekut nga ana e Ledion Liços. Tiron, në fakt edhe Xheneta, kur ka qenë në Big Brother, ka pasur një lloj pretendimi për nënën e Gjestit. A ka të bëjë kjo me natyrën e nënës së tij dhe nuk ka të bëjë fare me, po themi, raporte që ka Gjesti me qoftë me Xhenetën, qoftë me Eglin? Po tani nëna e Gjestit është vetë grua, vetë femër dhe derisa ajo nuk është ulur akoma të pi një kafe me të birin edhe të vlerësojë dashurinë që djali i saj do të tregojë për të ardhmen e tij, a është Egli vajza e cila do vazhdojë rrugën, unë mendoj që normalisht se do sillet kështu, ndërsa kultura e Eglit krahasuar apo qëndrimi i Eglit krahasuar me qëndrimin e Xhenetës është krejtësisht shumë i bukur. Egli nuk është se ka replikuar pse prindërit e Gjestit nuk e kanë përshëndetur. Unë e di që në takimin që Gjesti pati me prindërit, nëna, domethënë në takimin e surprizës flas, kur vllau i madh i solli në shtëpi. Nëna e Gjestit dëshironte të thotë një diçka për Eglin dhe e di që në momentin që Gjesti është larguar nga studioja ku ishte përgatitur surpriza për të, nëna e Gjestit i tha të fala i bëj Eglit. U dëgjua pak në mikrofon sepse njëkohësisht fliste dhe babai i tij. Por në këtë rast Egli u tregua më e vendosur, u tregua më qytetare në këtë drejtim, ndërsa Xheneta atëherë mbaj mend që i ka dalë Gjestit kundër pse nuk më përshëndetën prindërit e tu, pse nuk më përmendën prindërit e tu. Mendoj që Xheneta dëshironte me patjetër që të merr këtë lloj vëmendje sepse ndoshta edhe e kanë nga ky rrugëtimi i Kiarës edhe Luizit që pyeste nëna për Kiarën, pyeste babai për Luizin dhe dëshironin dhe këto të marrin këto lloj klikimesh, por Egli mu duk shumë spontane dhe e pash që gëzoheshte nëpër të gjitha surprizat, por edhe me fitoren e Gjestit mbrëm, mendoj që më shumë u gëzua Egli sesa vetë Gjesti. Unë mendoj që Blerina dhe Egli janë gëzuar që të dyja njësoj. Tiron, teksa ne prisim që të shpallet fituesi Big Brother VIP Albania, patëm një reagim nga Jozi. Dhe po themi pati dhe një urim nga Jozi po vonë në darke për Pashkët. Si e keni pritur këto dy reagime? Unë mendoj që Jozi është në rritje të karrierës së tij. Do me thënë edhe Jozi ka patur ëndra si të gjithë këto banorë që hyjnë në shtëpinë e Big Brotherit, se më duhet ta them, shumica e artistëve e përdorin në hyrjen në shtëpinë e Big Brotherit për rikthimin e tyre në skenë. Artistët të cilët nuk kanë patur shumë fame kanë mundësinë e vetme që të ngjiten në skenat edhe ta kapin më shpejt këtë rrugëtimin për të ndërtuar një pasuri. Dhe nata e mbrëmshme, reagimi i Jozit erdhi 3 orë para finales, ndoshta ka qenë kjo shpresa që me reagimin që bëri dhe me qëndrimin e tij mos vallë produksioni i Big Brotherit do të pendoheshte edhe do ta thërriste Jozin në finale që të ishte edhe Jozi pjesë e asaj finale. E shoh Jozin që domethënë dëshiron që të thot diçka, por çuditërisht akoma nuk ka kërkuar një falje për Gjestin, por ai do vazhdon në këtë rrugëtim, e pres që të sjellën këngë, e pres që të sjellën projekte, prisja që ta mbështetën Rozanën, sepse në gjatë kohës së fundit, të paktën javën e fundit, me qëndrimin e tij në shtëpinë e Big Brotherit edhe zënkat me Loredanën i ka patur më së shumti për Rozana Radin, për afrimitetin që krijoi dhe mendoj që qëllimi i Jozit ishte që me një gur të vret dy zogj, po mendoj që se bëri as njërën as tjetrën dhe kështu që e pa që nuk pati asnjë lloj replike ndoshta nga produksioni për atë reagim I cili ishte i shkruar nga ana e Jozit me një lloj krenarie që unë jam krenar për atë që bëra dhe nuk pendohem, pastaj Jozi shkoi në kishë dhe i uroi Pashkët dhe nuk u përfshi më në rrugëtimin e Big Brotherit ose edhe mund të komentonte finalen si do t'i dukeshte në syrin e tij. Por domethënë u largua krejtësisht më nga ky rrugëtim, ndoshta e kuptoi që Top Channel vërtet përgjithmonë ja ka mbyllur derën. Tiron, duke parë shifrat e Big Brother VIP Albania 4, që ishin disa herë më të mëdha se Big Brother të mëparshëm, a mendoni që produksioni është më i mirë se çka qenë më përpara, apo ndoshta po themi ka mundur që të shkoj më shumë në mënyrë digjitale tek njerëzit? Pra, si e keni parë këtë rritje të frikshme të shifrave që ka bërë këtë edicion Bigu? Tani produksioni është po e njëjti. Bëhet fjalë për Ledionin, Sarën, Lorin, të cilët dua t'i përgëzoj për punën që kanë bërë, janë fantastik sinqerisht. Ndërsa për punën e shifrave që erdhën, mendoj që ishte përzgjedhja e duhur. Po të mos ishte Gjesti, nuk do ishte në pyetje as digjitalizimi. E kemi Fermën për shembull që po ndodhin ca gjëra, po s'po kapën dot këtë popularitetin e madh. Mendoj që përzgjedhja më e bukur dhe në afat kohor dhe në situatën që produksioni Big Brother Kosovës nuk arriti dot ta menaxhonte situatën siç duhet, Big Brother u tregua më i shkathët, në këtë rast Sara Hoxha u tregua më e zonja, e morën Gjestin, ndoshta arritën që ta kuptojnë lojën e Gjestit dhe i arritën qëllimin që arritën në këto shifra të frikshëm që realisht janë shifra për t'u befasuar. Unë nuk e kam pritur që të kalon bilioni ky Big Brother. Ka pasur një reagim nga Rozana për fituesin duke e uruar Gjestin për fitore. Besoni që ky reagim ishte i sinqert apo po themi do jetë më vonë në ajo kritike ose ajo ankesa lidhur me Bigun? Tani që të gjitha do dëshironin të jenë fitues, por unë aq sa ne dim të njohim gjuhën e trupit, le të themi, mimikat e Rozanës tregonin një vërtetësi, një sinqeritet. Rozana këtë gjë e kishte kuptuar, sepse po të mos e kishte kuptuar Rozana, besoj që nuk do t'i afroheshte Gjestit në lojë. Rozana e kuptoi që me dronat në shtëpi, Gjesti është banori që ka patur më së shumë drona. Banorët kanë patur një fotografi se si do të jetë radhitja dhe kush do të jetë fituesi. Nuk është hera e parë që e kanë përfolur fituesin, fituesi është përfolur shumë në shtëpi dhe mendoj që reagimi i Rozanës ishte shumë i sinqert, shumë i vërtet dhe Rozana arriti qëllimet e saj, Rozana arriti atë se çfarë dëshironte të arrijë. Nuk është se është e humbur, por mendoj që edhe Rozana është pro e mendimit që këto 100.000 euro t'i merr një djalë i cili kishte hyrë me të vetmin qëllim ta çojë në ngritje familjen e tij dhe ta nxjerr nga varfëria në të cilën ato kishin jetuar.